Pas apeleve për ndihmë të banorëve të lagjes Hasanbek të Shkupit, lagje kjo e cila pësoi më së shumti nga tragjedia natyrore e mbrëmjes së shtunë, ku krahas dëmeve materiale kishte edhe viktima. Shoqata humanitare, organizata jo qeveritare, kompani të ndryshme, në mënyrë të organizuar kanë dërguar ndihmë nga më të ndryshmet për banorët e prekur të kësaj lagje. Me iniciativë të filantropit Lazim Destani, edhe kompania Ekolog sot dërgoi donacion për të prekurit nga vërshimet e fundit në qytetin e Shkupit. Donacionet që përmbajnë ujë përpije, produkte të ndryshme ushqimore dhe higjienike, ju dedikohen banorëve të Hasanbegut me rrethin të cilët janë më të prekurit nga vërshimet e së shtunës mbrëmë. Në lagjen Hasanbek të Shkupit pas vërshimeve të së shtunës mbrëmë, situata në terren edhe sot vazhdon të jetë rënduar. Janë krijuar disa shtabe emergjence të cilët pranojnë ndihmë dhe më pas i shpërndajnë për banorët të cilët kanë nevojë. Nga njëri prej shtabeve emergjente në lagjen Hasanbek thonë se deri në këto momente ndihmë kanë pranuar vetëm nga shoqata të ndryshme humanitare, organizata joqeveritare, biznesmen dhe kompani të ndryshme. Ata të revoltuar shprehen se ndihma institucionale është orientuar ka vendbanimet maqedonase, të cilat në krahasim me Hasanbegun shumë më pak kanë pësuar dëme. Një herit nga ky shtab i emergjencës shprehen mirënjohje të thellë dhe falënderime për zotëri Lazim Destanin dhe kompaninë Ekolog për ndihmat që kjo kompani ka dërguar si donacion për banorët e lagjes Hasanbek. Deri tani kanë pru sikur më shumë ushqime. Vesh mbathje, ato si far qebe, si far sene, qizme, diçka tjetër, ato janë pak ma aktuale se ashtë baltë, të loqë, të loqë. Edhe, jo veç ato, po ka nevoj njerëzit edhe për disa ilaqe, disa, ka kupton, du me thonën për medicinë, krejtë qka është momentalisht gjendja këtu. Po, tu ju falemdoroj gjitha njerëzive individual që ka e kjenë, që ka ndimu, se për qeverien, si qeveri këtu, as kur s'ka artë në vizitoje, se shka është problemi, ato vizitojnë vesh një punkt atje, një mahal, se shka është problemi. Edhe nuk ka këtu pi qeveris, as gjatë s'kemi pranu, se e kemi në afletorën këtu, se kush në ka dhonë. Këtu vinë vesh njerëz individual. Unë e përshon një firmë të madhe, sot sefte, ekologi, i falimderoj për para, se ato, shembol që me këtë ndihmën e vetë, mundësin e vetë, ne i falimderojmë. Apeli ashtë se tjenë punë reale për popullin, se ki popull ashtë i kësaj, i këti shtetit. Ki popull nuk është vish i një nacionalitetit. Këtu ki popull ashtë ki, unë a i shofë me këtu i, a shifë, këtu ashtë Stajkovca. Këtu ti me po gjithë këtë Macedonia, u ka qënë kom këtë qeveria, shkojnë Stajkovc. Pse ato po munden me shku në Stajkovc, kurse këtu në vendin e tonë, ku jenë popullata shqiptare, bile, ju si mediume, na s'kemi edhe mediume këtu, na nuk shofëmi asë gjo. Ato e japin se sikur një Gjikov ka ndodhë kje punë edhe në Stajkovc, në Hasanbek s'ka ndodhë kur gjo. A ju jini prezent këtu me fotograf, me krejtë se kjo punë ka ndodhë shumë në Hasanbek. Për ndryshe në suazat të kësa iniciative të përbashkët të Lazim Destanit dhe kompanisë Ekolog, janë bashkangjitur edhe klubi futbolistik Shkëndia, të cilët biletat nga ndeshje e djeshme futbolistike me Shkëndijës dhe Sileksit i dedikuan për vërshimet në Shkup. Lazim Destani shprehu ngushëllime për viktimat e vërshimeve të fundit dje përmes një publikimi në faqen e tij oficiale në Facebook, ku shkruante: "Me këtë ardhje po e ndjek situatën e krijuar pas përmbytjeve me pasoja fatale në rajonin e Shkupit. Janë të tmerrshme dhe prekse skenat që la pas kjo fatkeqësi natyrore. Me këtë rast shpreh dhembjen dhe solidaritetin tim me banorët e zonave të prekura nga përmbytjet, ndërsa familjeve që humbën të dashurit e tyre ju shpreh ngushëllimet e mia të sinqerta. Në këto momente shumë të vështira për ju të goditurit nga ky tmerr, me dhëmbje të thellë jam bashkë me ju për të kontribuar sado pak në lehtësimin e gjendjes suaj të vështirë", shkruan Destani.